Individët mund të ndryshojnë vendbanimin e tyre për arsye nga më të ndryshmet, që nisin nga fatkeqësitë natyrore deri tek rastet ekstreme të konflikteve dhe luftës. Në Shqipëri të paktën gjatë vitit 2016 janë regjistruar 3100 individ që ju është dashur të zhvendosen nga njëri vend në tjetrin, duke lënë shtëpinë dhe kjo lidhet me rastet e fatkeqësive natyrore. Të dhënat i ka publikuar së fundmi Qendra e monitorimit të zhvendosjeve të brendshme në bashkëpunim me Këshillin Norvegjez të Refugjatëve. Sipas kësaj qendre, Shqipëria ka pasur prezent vetëm pjesën e fatkeqësive natyrore dhe jo arsye konflikti, ajo që ka ndodhur me hartën e botës, ndërkohë në vitin 2016 për braktisjen e shtëpisë dhe zhvendosje në një vend të ri është tejet dramatike. Nga ana tjetër, ndryshimet klimatike dhe fenomenet ekstreme natyrore, si tsunami dhe tërmete, kanë rritur ndjeshëm numrin e atyre që ju është dashur të largohen nga zonat e tyre të banimit dhe më tipike kanë qenë Japonia dhe Filipinat.